Po në mungesë të kritikës së brendshme, këta kanë pas nevojë me zbulu një diçka që në fakt nuk është as e prekshme, po mund të krijojë, si të themi, një lloj mobilizimi në shoqëri, dhe pse edhe në atë besim e kanë pas shumë gabim. Dhe aty në ndim ju ka ardhur ky koncepti i anti-amerikanizmit. Unë besoj që nuk është ndaj shpik. A është dhe kurti anti-amerikan? Nuk besoj që në Kosovë ka njëri që e ka fuqin ose aftësin t'ja prish marrëdhëniet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Më thonë është absurde me besu që dikush mund me pas aso aftësie për me prish Kosovën me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. As Zoti Kurti, as dikush tjetër, disi kjo në një dimenzion kështu të kundër t'i bjene dhe si me lavdu Zotin Kurti t'ja dhonë gjithë këtë atribut. Nuk ka njëri aqë të aftë në Kosovë sa mundet me prish këtë vend me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse ato janë raportet të betonume.